Protestuesit u mblodhën në sheshin Skënderbej dhe ecën përgjatë shëtitores dëshmorët e kombit përpara kryeministrisë. Ata u mblodhën si dhe herë të tjera nga njoftimet përmes rrjeteve sociale, ndërsa folësit kryesor theksuan se protesta po bëi për shqetësimet kryesore të familjeve shqiptare dhe nuk ishte në një sfond politik. Protestat nisën 10 ditë më parë kur çmimi i naftës u ngrit befas me afro 40% brenda pak orësh, si dhe nisi shtrëngtimi i ushqimeve. Qeveria tha fillimisht se nuk mund të ndërhynte në tregun e lirë për të frenuar çmimet, por më pas ngriti dy borde kundër spekulimeve, një për të unifikuar çmimet e naftës dhe gazit, si dhe tjetrin për të mbikëqyrur çmimet e ushqimeve. As kush nuk duhet të ketë frikë. Këta janë qytetarët e Shqipërisë. Kjo është Shqipëria. Kjo është ora. E imësimit math për gjitha ta që rinë brenda asaj zyre. Qytetarët e ka kuptuar që nëse i besojnë njëri tjetrit, mund t'ja dalin. Qeveria miratoi më herët një paket me financime dhe subvencione për pensione, transportin, bujqësinë, por protestuesit pohuan se ato ishin pamjaftueshme dhe kërkuan një paket të dyrë të bazuar mbi kërkesat e tyre të përkohshme. U kërkua pezullimi i taksës vlerës shtuar për produktet e shportës bazë, zgjerimi i skemës kompensimit dhe mbështetjes së fermerëve. Marrjen e masave në formë të alternuar si pezullimi i taksës së qarkullimit dhe i taksës karbonit me qëllim afrimin e çmimit të karburantit me vendet e rajonit përkohësisht kjo. 2. Zgjerimi i përkohshëm i TVSH-s. Produkteve të shportës dhe ulja në masë 10% në vijim dhe mbikëqyrje periodike rigoroze e tregut për reflektimin për katës të çmimeve. Protestuesit kërkuan një paket reale që ndihmon pensionistët, invalidët dhe familjet me ndihmë ekonomike deri në tek kalimin e krizës, si dhe përcaktim të minimumit jetik. Në të njëjtën kohë me protestën, kryeministri Edi Rama zhvilloi një tubim me fermerët e Durrësit, qendra e dytë ekonomike më e madhe e Shqipërisë. Shumë njerëz i bin shkurt. Lejmër thot investimet. Këtu puna është jepi lek njerëzve. Po, lër investimet është i fjalë goje, sepse lër investimet do me thënë qonë shpi pa punë mira njerëz, do me thënë hiqdor nga të gjitha taksat që do marrësh për e tyre investime. Dhe e treta, prano që duke heqë ato investime, futesh në një spirale rënje ekonomike, se investimet e rrisin ekonominë. Paketa e qeverisë parashikon në rimbursime cash për pensionistët, për biletat e transportit qytetas dhe për energjinë elektrike, mbështetje për fermerët, zerimi taksave për një pjesë të pagave dhe përgjysmimi taksave për pagat e tjera, si dhe rritjen e pagës minimale deri në $320 nga prilli. Por protestuesit thonë se këto masa nuk janë themelore, se ata kërkojnë lehtësimin e barrës fiskale në tërësi, dhe ju shprehen se do të qëndronin pa kufizim në sheshin para kryeministrisë në përpjekje për të fituar vëmendjen e qeverisë ndaj kërkesave të tyre. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.